Shumë fëmijë të komuniteteve rom, ashkalin e egjiptian, po ndërprejnë mësimin si shkak i bullizmit. Etiketimi i tyre në media për shkak të kushteve të rënda financiare dhe puna që detyrohen të bëjnë për të mbijetuar, jo rallëherë kanë ndikuar te fëmijët. Të rinjt e tri komuniteteve po ballafaqohen me bullizëm dhe stigmatizim në shkolla, për çka heqin dorë edhe nga arsimimi. Kështu u tha në trajnimin e sotëm ku rreth 20 nxënës dhe mësimdhënës të shkollave në fush Kosovë janë trajnuar mbi edukimin mediatik. Sot po ashtu ka filluar faza e dytë e trajnimeve të mësimdhënësve me temën keqinformimi, dezinformimi dhe informimi keqdashës në kuadër të projektit Edukimi Mediatik për mësimdhënësit e nxënësve të komuniteteve rom, ashkalin dhe egjiptian. 16 vjeçari, Olti Curolli, i cili vijon mësimi në shkollën Minatore, tregon se shumë nga bashkëmoshatarët e tij kanë lënë në gjysmë shkollimin. Ka pas shumë raste që vinë te na dhe xhirojnë, ama nuk i xhirojnë rastet e mira, i xhirojnë fëmijët që dolin mbledhin kanaçe, dhe kjo është si pasojë që nuk shokët e mi e kanë lënë gjysa shkollën, si i vjen keq me reklamu dikush që mbledh kanaçe kurse shkollë kur vjen i tregojnë për çat rast edhe e kalon shkollën për çata. Këto raste nuk janë të pakta, thot profesoresha gjuhës angleze në shkollën profesionale Minatore, shkurta Sertolli. Ku paraqitet një pamje vizuele, jo e mirë, bëhet fotografia dikun, plasohet dikun, atëherë është i zhgënjur. Kanë bërë fotografi sepse tash i kemi mjetet digitalizimi me smartphone dhe kanë bërë fotografi 2-3 fëmijë duke i marrë kanaçet në kontenier diçka. Ajo foto është plasu, pak a shumë edhe fytyra, gjysmë fytyra është paraqitur. Ajo është sepse e dim gjendjen sociale. Janë disa mirë, po në pjesën tjetër jo, po nuk bën edhe një vizuele të paraqitet të apo një vizuele të interpretohet, atëherë është një humbje besimi, një humbje edhe një, si me thonë, një hap apo dy hapa mbrapa e atij komuniteti apo e çatyre fëmijëve që është dalur, e kjo është e dëmshme shumë. E përgjithësi është e dëmshme edhe për komunitetet tjera që bën një foto del. Nuk është krejt gjithçka jo reale sepse nesër do të bëhet doktor. Sipas saj, fëmijët po atakohen me një numër të madh të informacioneve, të cilat në rast të pocenojnë identitetin e fëmijëve të komuniteteve rom, ashkalin dhe egjiptian. Ensar Mustafa, i cili po ashtu vjen mësimin në shkollën profesionale Minatore, thotë se trajnimet të tilla ju ndihmojnë që të identifikojnë lajmet e rreme. Mi analizu mirë, do me thonë, për shembull, që i cekëm edhe dosene për mediat, për radiot, për të senet, do me thonë, që janë, edhe për mu janë të rëndësishme ka gja shumë, sepse ka do që e bujnë edhe do lajmet e rreme. Ka do të ri që i për shembull, do video, TikTok, ose Nikon, ose Instagram që i shfaqin, do me thonë, shkujnë, bujnë meme me qëto video, do me thonë, ku ku s'kan abedin shumë lidhje me qatë usene. Me thonë një tani qesin pozit keqët, me thonë tani është dikush edhe i friksu me qitë një farë video, për shkak që abedin i tani i buhet virale e video në kur dalë në rrugë, dikush është bolizanë. Menageri i projektit Fadil Miftari thotë se është me rëndësi që të rinjtë të arrinë të dallojnë lajmet të vërteta, nga ato të cilat kanë qëllim keqinformimin. Ky aktivitet në fakt është e rifillimi i një cikli trajnimesh që do të mbahen për në katër komunat të Mand Kosovës, fillon me Fush Kosovën, këto do të vazhdojmë me Mitrovicën, Prizrenin dhe Gjakovën. Është këto ky aktivitet është pjesë e projektit edukimi mediatik për mësimdhënësit, nxënësit dhe të rinjt të komuniteteve rom, ashkali dhe egjiptian. Projekti synon vedisimin e këtyre kategorive se si të mbrohen kundër dezinformimit. Si që dihet, dezinformimi është bërë një shqetësim global, jo vetëm në shoqërinë tonë, mirë po dëmoni gjitha shoqëritë janë duke u ballafaquar me një sfidë me dezinformimin, sepse interneti, dëmonë dhe teknologjia e botës bashkohore ka mundësu që gjithë kush të plasoj si doj dhe qëfar të doj. Nxënësit dhe mësimdhënësit që kanë marrë pjesë në këtë trajnim kanë improvizuar edhe edicion lajmesh me informatat kryesore të ditës së shtunë. Me mbështetjen financiare nga ambasada amerikane në Prishtinë,
Agencia e Lajmeve Kosova Press, së bashku me organizatën njohqeveritare, Young Community Leader Center, po organizon këto trajnime në kuadër të projektit 7 mujor, ku synohet ngritja e dijes së komuniteteve, kundër dezinformimit si dhe fuqizimi i rolit të aktivistëve të shoqërisë civile, nga komunitetet Rom, Ashkalin dhe Egjiptian. Projekti ka përfshirë dy faza, ku në fazën e parë kanë qenë të përfshirë, mësimdhënësit e shkollave fillore nga klasa 6 deri në të 9-ën, ndërka që tashmë ka nisur faza e dytë, ku të përfshirë janë profesorët dhe nëzënësit e nivellit të mesëm shkollor nga klasa 10 deri në 12-ën. Projekti edukimi mediatik kundër dezinformimit për mësimdhënësit, nëzënësit dhe aktivistët e shoqërisë civile nga komunitetet Ram, Ashkali dhe Egjiptian, mbështetet nga ambasada e shteteve të bashkuara në Prishtinë.